Në opinionin tim, është libri më i ri i pedagogës dhe ekspertes së marrëdhënieve ndërkombëtare dhe ushtarake Valbona Zeneli, me fokus kryesor çështjet e Ballkanit dhe nevojën për integrim të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Valbona Zeneli sjell librin e saj me 39 artikuj. Libri shoqërohet po ashtu edhe me disa karikatura të përshtatura për temën e çdo artikulli, një punë që autoria e ka besuar djalit të saj vetëm 12 vjeç. Disa nga këto artikuj janë bashkëautorsuar dhe me ekspertë të tjerë, për të cilëve jam shumë mirënjohëse që kanë shpenzuar kohën me mua për të shkruar për këto çështje të rëndësishme. Ideja e këtij libri është se që në vitet e fundit që kam punuar, që kam filluar punën në qendrën Marshall, duke u takuar me shumë kolegë nga shumë vende të botës, por dhe gjatë udhëtimeve të mia në vende të ndryshme, kam vënë re se çështjet, shqetësimet, po dhe oportunitetet janë globale, janë të njëjta, të gjithë ndajnë të njëjtat probleme, të njëjtat shqetësime. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, ambasadori amerikan Donald Lu dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj.